kam jetu me njerë që kanë falë 5 herë në ditë, ku ja kam jetu në bregdile. I kam falë 5 vakte. Yeah, absolut. You know, so they kam hi shumë thellë në fillim. Kam jetu në brenda që ato familjet, që sidomos gruja, nona shpis, edhe baba, you know, do thot, më njëherë kam hi thellë. E tash është pak problematike, drejt me të kallzu se edhe çdo herë kur po ni hoxha po mendoj se you know, ka disa vende në Kosovë, malore, kështu, që janë shumë konservative, edhe femnat jetojnë si para 100 vjetë. Edhe ata kanë drejt me jetu që shdojnë, edhin po për mu është pa probleme, se për mu sende më më rëndësi është që njerëz kanë bukë me hongër, liri për jetën, you know, sende më themelore për jetë. Unë jam të punu në Afrikë edhe në Ukrainë, kur nuk kanë ato sende më elementare. E kur bëhet që ata me mbullu, me femnët me jetu brenda 4 mureve si para 100 vjetë, është pa problem për mu. Përmendë një element shumë të rëndësishëm, rolin e gruas, sepse nëpërmjet punës suaj ju jeni munduar gjithmonë të vini në pa rolin e gruas në Kosovë. Çka ka arrit me kuptu deri sot? Sa ka ndryshu gruaja në ditët e sotme? Tash ka gjithçka në Kosovë. Diapazon gigantike. Do thot prej ato gra që hala jetojnë brenda 4 mureve, you know, ata që kam shumë lidhje me një kartun në poj për shembull, edhe nuk sheh kur një femër në sokakën e kartunit, ama kur nuk sheh një femër jashtë. Përkundrazi ka këtu si qikat këtu që ose gra që shëtisin shish, si mu kanë në Zvicër, në Amerikë, në New York. Jena është lira. Absolut njësoj. Ama me modat, me folje, me ideologjia, ata janë... Janë më moderne. Më moderne janë pjesë botës, janë krejt... është i kombinum tash, ato qikët ose gra mundin mu gjetë në New York, edhe kur kush se vren, you know. Njësoj, do thot, ju keni këtë diapazon, plus keni krejt gradet në përmes ato dy ekstrema, do thot, prej katun që janë shumë konservative, deri sa gra që si mu kanë në Evropë ose në Amerikë ose kudo. Përmes projekteve të juaja ke shku në shumë fshatra, në Has ke qenë në këto zonat e thella të Kosovës, edhe po besoj të ka ra me mësu pak edhe me traditat kosovare, pre ushqimeve. Çka janë ato ushqime që ty të pëlqejnë edhe që je zoja mi gatu vetë? Well, ato janë dy pyetje të ndryshme. Ani shkojmë një atë preferencat ma ndej të gatime. Kam qenë aty në shesh, dje kam blej burë, ata kanë të për qëfar pite, po të përqenë ma shumë me puri, lakme me puri, do të pite me puri, me lakna, me spanac, ato sende në katën, you know, edhe pasul, ato sende ma elementare, spece, you know, pushi. E për mu në pregatit shumë ma shumë si në Amerikë, po kur jam të dikush ose shkojnë ato kafe të vjetra, ku qinin gati veç burat, kam qenë tash me një kafe në poj, vetë, po mendoj asë një femër kur asë një herë s'ka hi brenda aty. Ti e theve aklin, vetë një femër. Like, ku janë gratë, ku janë gratë? Yeah, so, për me pregatit vetë nuk, si tash, djali, e kam një fëmi, djali ka është në New York, kam pregaditon jetën e tyne, e tash që jam vetëm, nuk jam në qatë rrad. Tash veç e kam dediku krejt jetën për punë, drejt me të kallzu, edhe nuk jam orientu shumë ka adetat e shpis. Adetat e shpis, po, unë e di që ti e je zoja ki përgadit qajnë sot, apo? A shkoj me po, ata është qajnë që shpo e qesin qajnë, e po e silin këtu edhe po vazhdojnë bisedën.